un pont. D'accord, d'accord, zoti Braçe, qetso, zoti Braçe. Zoti Majko, po. E siguroj zotin Sheu që un kam një nuk raport. Nuk po replikon ai. Kam një raport shumë të mirë me historinë, edhe duke qenë pjesë e Partisë Socialiste. Mendoj që shpirti është shitur në këtë vend në vitin 1967 kur un sapo kisha lindur, duke prishur kishat dhe xhamiat. Dhe shpirti është shitur kur kompania Shqiponia e Partisë Demokratike ishte naft Miloševićit. Faleminderit. Bravo.